paraqesim si këshill dhe në formën e pyetjes të cilës duhet të japim përgjigje secili prej neve. Kush prej neve sot ka thirrë dikën me veten në xhami? Edhe këtë pyetje e parashtojmë nga dëshira që secili prej neve të jetë ushtari i kësaj feje. Të jetë flamurtar i thirrjes islame. Kjo fe nuk është pronë e hoxhallarëve, as pronë e plexhëve. Të gjithë na kemi hisën këtë fe dhe kemi përgjegjësi për këtë fe. Dhe të gjithë na duhet të flasim fjalë të mira dhe t'u mësojmë njerëzve gjërat e mira. Pastaj për tyve varet a e pranojnë apo nuk e pranojnë. Mirë po na, nëse i përhapim fjalët e mira dhe këshillat e mira, fitojmë shpërblimin e udhëzimit të njerëzve. Jo rastisht pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë: "Ed-dalu 'ala al-khayri ka fa'ilihi", ai që ja tregon një të mirë të tjetrit është sikur sa ai që e ka bë atë mirë. Dhe mjafton fakti i fitimit të këtyre sevapeve të njerëzve që udhëzohen për fjalëve tona për me na shtu Allahu bereqetin jetën tonë dhe për me kryna obligimin dhe i kësaj fejë.